Ashtu si që njoftua nga kuvendi 11 djetorë të thirru nga ish kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, ditën e djeshme në gjithë degat e selis blu në vënd, unë bajtë referendumin për shkarkimin e lulzim bashës. Të gjithë antarët e kësaj partije, për mes e kartës e identitetit dhe kartës antarësis, ju dhaje drejta për të shpreu me vot qëndrimin e tyre ndaj kryetarit aktual lulzim basha. Në Durrës, 75% e antarësis votoj pro vendimit të referendumit nga 2700 antarë që ka në total kjo deg. Përkatësisht, 2031 pro shkarkimit, 17 kundër shkarkimit dhe 10 vota të pavlefshme. Në total, votuan 2058 antarë, të pranishëm ditën e djeshme ishin personalitetet të njohura të Partisë Demokratike, si që janë Oerd Blyukbashi, deputet i Qarkut, dhe Igli Cara, ish kryetar i PD-s Durrës. Kujtojmë këtu se po ditën e shtunë në Pallatin e Kongresit Tiranë u mbajt kuvendi i thirrur nga Lulzim Pasha.